është synet ngritja e duarve para dhe pas rukus. Falëndrim Allahun e madhruar, salavat dhe selam pejgamberit të bekuar, sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij të nderuar dhe shumë të respektuar, dhe të gjithë atyre muslimanëve dhe muslimanëve, të cilët rrugën e atij burrë të madh kanë ndjekur dhe kanë pasur. Pastaj ngritja e duarve lart para rukus dhe pas rukus. Sipas shumicës së ulemave, është sunnet. Duke bazuar në hadithin e Ibn Umerit dhe shumë hadithe tjera, shumë transmetues, se pejgamberi ka ngritur dorë sallallahu alaihi wasallam para rukus dhe pas rukus. Madje Ibn Qayyim në librin Zadul Ma'ad thotë se është transmetuar se kanë transmetuar 30 sahabë në mesin e tyre edhe 10 e përgëzorit për xhenet, ngritjen e duarve para rukus dhe pas rukus. Në anën tjetër, Hanefit dhe disa ulemat të tjerë, edhe shumë maliki, e shofin se ngritja e duarve në namaz është vetëm një herë në gjatë tekbirit fillestar. Përndryshe, ngritja e duarve para rukus dhe pas rukus nuk është sunnet. Këtë e marrën për bazë, apo e bazojnë në hadithin Abdullah ibn Mes'udit, radiallahu anhu, i cili thët, të falë namazin që ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe nuk i ngriti duart përpas tekbirit fillestar. Pra, Abdullah ibn Mes'udi është ai që ka transmetuar mos ngritjen e duarve në namaz përpas tekbirit fillestar. Hanefit në krye me Ebu Hanifën, ngulin kamp apo kapën fort për këtë hadithi, sepse zinxhiri i transmetuesve të këtij hadithi është shumë i lartë, janë shumë të sigurt. Ebu Hanifja cek thotë, më ka treguar Hamadi nga Ibrahimi, nga Nehaiu, nga Abdullah ibn Mesudi, radiallahu anhu, se duart ngritën vetëm në tekbirin fillestar. Kanë thonë, pra Abdullahu për thëtë se duhet nuk ngritën. Është e vërtet, kështu kanë thonë Hanefit, është e vërtet se ka hadithe tjera të cilat të regojnë se pejgamberi kanë ngritur duhet dhe kjo është e pamahushme, por se, si në basë Hanefive, por se ato transmitime, a i veprim i pejgamberit, sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallim, për ngritjen e duarve është anuluar. Është anuluar. Kjo, duke u bazuar edhe në veprime tjera të cilat kanë qenë të lejuara brenda namazit e me vonë janë anuluar. Si fjala bije, të folërit me fjalë të dënjas, fjalë jashtë namazit. Në fillim, muslimanë kërë kanë falë namaz sahabë, kur kanë falë namaz, nuk e kanë pas të ndaluar me falë. Për shembull, jenë kanë namaz të falë, dhe o hidi kërë gjemat, një qëtër më banë, edhe ka vetë në sëmëra qatë një, ka thonë, dyten, ato a namaz janë, për shembull, ka pas drejt me falë. Tanë është anë lukëve premë. Ka bon nësë ka në lupi nga mire sallallahu aleyhi wa sallam. Ose, kër ka në ranë rëqu, dorë të kanë bështu dhe kanë shti mes dy gojve. Jo me qitë mi go që qesë më neko bimë rëku, por me shti mes dy gojve edhe më kërë, së kështu. Kanë thonë edhe këtë veprim, është ndaluar. është ndaluar edhe me këthi kërët anash, djathtas, andej e këndej. Pra ka thonë, disa veprime kanë qenë të lijuara
fillimisht në namaz, apo gjatë namazit, pastaj ndaluar, ndërto është edhe veprimi ngritjes së duarve. Kështu e thonë hanefit, edhe kështu shkruan për librat e tyre, pika shkurtra. Për ndryshe, në veçanti hambelit dhe shafit, nuk të shojnë pe, edhe nuk të shojnë fare, se ngritja duarve së net. Pra nga kja, tek me dhehebet e tyne, është ngritja duarve së net, dhe me dhehebja në five, nuk është ngritja duarve së net. Në të shpika shkurtra, është kje që ka thamë,